Thyena dhe, eshtrat e personalitetit të shquar të letërsi Shqipe dhe patriotit e math Bilal Xhaferi. Kështu, aeroporti Rinasit, në arkun kohor prej 4 ditësh, na përcjell dy ngjarje sa të trishtueshme, aq edhe të gëzuara. Pas Konicës, edhe Xhaferi do të prehet në dheun e butë të Shqipërisë. Kishin dalë me këtë rast në aeroport, Ministri Kulturës, Rinisë dhe Sporteve Teodor Laço, Ministri Cikuli, deputet, kryetari i lidhjes së shkrimtarëve Bardhul Londo, shkrimtar, poet, si dhe të afërm të Bilal Xhaferit. Shkrimtari disident, autori disa librave, në vitin 69 emigron në Amerikë. Diktatura e anatemon. Xhaferi nuk e pushon veprimtarinë e tij në shërbim të kombit derisa vdes në vitin 86. Pas dite, arkivoli me eshtrat e tij u vendos në qendrën ndërkombëtare të kulturës ku u zhvilluan edhe homazhet. Personalitetet e larta të politikës, shtetit dhe kulturës, si dhe të afërm, nderojnë pran arkivolit me eshtrat e Bilal Xhaferit. Pas homazheve të cilat zgjatën për rreth një orë, në ambientet e qendrës ndërkombëtare të kulturës, u mbajt një sesion jubilar kushtuar figurës së Bilal Xhaferit. Në hapje të këtij sesioni, ministri Laço e cilsoi Bilal Xhaferin shkrimtar dhe publicist disident. Më pas, zoti Laço ia dha fjalën kryetarit të Kryesisë së Kuvendit Popullor, njerës prej figurave më të spikatura të disidencës shqiptare, siç e cilsoi ai shkrimtarit Pjetër Arbnori, i cili tha: Të nderuar pjesëtarë të familjes së të ndjerit Bilal Xhaferi. Të nderuar shok dhe miq të Bilal Xhaferit. Të nderuar shkrimtar, të nderuar miq. Fati i keq deshi që shumë njerëz të shquar që e donin atë dhëun aq sa edhe veten, të mbyllnin sytë larg vendit të tyre dhe t'i prenin koskat në një ras dyfish të rend, të varit dhe të mërgimit. Por rasti Bilal Xhaferit është edhe më i veçantë. Ai vdiqi djegur nga malli i vendimit i Çamërisë. Ai donte të thithte aromën e lule portokalleve dhe limoneve, të dëgjonte valët e jonit, të shikonte për të fundit herë udhënjtë lashtë të rënduar nga kokrat, por nuk i shihte dot. Kishikur që fëmijë i dëbuar dhe i përndjekur nga vendlinja me shpresë se do të gjente strehë në Shqipërinë nën. Po këtu gjeti një atdhe të dhenë në thunrat e kuqe, që shtypnin njerëzit e vetë me keq se i huaj. U rrit i përndjekur në atë dhëvën e vetë, ku qamrit quheshin nga regjimi komunist i Enver Hoxhës si spion të grekut. Bilal Xhaferi, i përndjekur, i jetur për dije, gjithë talent, i papajtuar kur me metodën e renalizmit socialist, u detyrua të arratise i përsëri nga atë dhëvën e vetë. Kaluan vite, Bilali, që premtonte aq shumë në fushën e letërsisë, Bilali që u aktivizua i shumë në aktivitetin patriotik, në rrethanat tepër të dyshimta dhe disë në dhetë huaj, të kësa në njëtën ditë, as pak të rastësisht, dhishin edhe shkrimet e ti. Qëllimi ishte t'i humbiste jeta dhe emri. Me gjithate, erdi dita që gjithë shkat vjetë në vendin e vetë. Jeta vërtet i humbi, por emri erdi duke ju larsuar, si shkrimtar disident, si patriot që e donë dhe shumë qamërim, dhe si demokrat që e donë dhe lirim, aq sa urrente dhe komunizmin. Duhet fiton dhe demokrasia, që a i të bëhe i martirit demokrasis, të varrosim e nërime dhe të futi në rrodhën atyre që punuan dhe luftuan për të mosu harruar fort. Me pas, për jetën dhe veprën e Bilal Xhaferit, referoi doktor Bashkim Kuçuku. Profesor doktor Sabri Amiti mbajti referatin Bilal Xhaferi, shkrimtar i etnisë. Vlerat artistike të prozës i Bilal Xhaferit i evidentoi kritiku Trim Gjata. Profesor Fatos Arapi mbajti kumtesën Poezia e Bilal Xhaferit. Nesër, eshtrat e shkrimtarit do të përcidhen në vendlinjën e tij në Sarandë.